Atdheu Gjeravina, mesazh tepër thumbues për ata që I ka djegur zemrën. Sigurisht që Bora dhe Donaldi nga dita e djeshme në mbrëmje dhe deri në këto momente janë kryefjala e të gjithë portaleve përsa I përket ribashkimit të tyre, nëse janë takuar apo jo, Bora ishte ajo që u takua me Donaldin, a kanë folur, a janë rikthyer së bashku, a janë ata të dy në krah të njëri tjetrit, të gjitha këto pikpyetje të cilat fansa dhe publiku I ka për ata të dy, duket që Atdheu ka një thumb. Digjni shpirta dhe jo goma, ka thënë Atdheu Gjeravina, ndërkohë që shihet I hipur mbi një motor. Siç duket kjo është një kunje e hapur për Borën, dashurinë e saj për Donald Veshaj, ose diçka më tepër që ne nuk e dim akoma.